Sot në InterKult kemi të ftuar poetin, studiuesin dhe intelektualin profesor doktor Agim Vincan. Ai ka punuar mbi 40 vjet në Universitetin e Prishtinës si profesor dhe ka shkruar mbi 20 vepra letrare, studimore dhe publicistike, si Feniksi, Arna dhe ëndra, Psalmet e rënjës, Kohë e vështirë për lirikën, Struktura e zhvillimit të poezisë shqipe, Alternativa letrare shqiptare, Kursi i teorive letrare, Arti i reagimit dhe shumë vepra të tjera. Poezitë e tij janë përkthyer në disa gjuhë dhe janë botuar në disa antologji. Profesor, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Së fundmi e kam lexuar një libër ku ju rrëfeni jetën tuaj nga fëmijëria deri në ditët e sotme përmes intervistas. Profesor, a ju ka shkuar ndonjëherë ndërmend që ta rrëfeni autobiografinë tuaj pa ndërmjetësues, pra pa një intervistues, si ditar apo si kujtime? Po, libri për cilin e keni fjalën ju titullohet Magjia e ligjerimit, kurse nën titullin e ka intervistë me poetin dhe profesorin Agim Vinca. Ky libër, që doli nga shtypi në maj qershor të këtij viti, ka lindur si rezultat i këmbguljes së ish studentit tim dhe mikut tim, magjistër Miftar Kurtit, i cili një kohë të gjatë, me vite insistonte që të bënim një intervistë të gjatë, fillimisht për një revistë që del në Mitrovic, Fjalë e Val, dhe pastaj edhe në formë libri. Unë ja shtyja sot me nesër, po erdhi një moment kur duhet ulem dhe ta kryej atë punë. Dhe libri doli, ka rreth 300 faqe, unë e falenderoj Miftarin që më ka nxitur ta shkruaj këtë libër. Kjo është vërtet libër ynë i përbashkët. Po ju, profesor, nuk e kishit ndjerë nevojën që ta rrëfenit jetën tuaj më para? Po unë kam dhënë shumë intervista edhe në media të shkruar dhe elektronike dhe herë jam referuar edhe jetës sime, fëmijërisë, djallërisë, shkollimit, karrierës letrare dhe shkencore e tjera, por nuk është që se ndija nevojën. Unë kam shumë fletore me shënime në shtëpinë time, me shënime edhe në formë ditare edhe në formë kujtimesh. Njerëzit që më njohin thonë se kam edhe kujtesë të fortë dhe i mbaj mend gjërat, dhe disa miq të mi që e kanë lexuar librin Magjia e ligjerimit në Prishtinë dhe në Tiranë, më kanë sugjeruar se do të ishte mirë që ta zgjeroja, domethënë të hyja, si thonë ju, në mënyrë të drejtë për drejtë rrëfimit mbi jetën time, nga fëmijëria, vendindja, shkollimi fillor, i mesëm, universitar, pastaj karriera në universitet, shkrimtaria letrare, kujtimet, raportet me njerëz, e tjera e tjera. Unë mendoj se letërsia dokumentare, ditaret dhe kujtimet janë letërsi, ekziston pra një letërsi e tillë dhe janë një letërsi që pëlqehet dhe kultivohet në botë. Sidomos në ditët e sotme. Noli ka shkruar autobiografinë e vet, siç e dini anglisht, vetën e tretë, por e thot diku një mendim që do duhet ishte si moto për ata që duan ta shkruajnë autobiografinë e vet pa fshehur gjë, duke qenë të sinqert me lexuesin, thot shkruani autobiografinë tuaj, por mundësisht pa fshehur asgjë. Gjë që nuk është e lehtë. Është pak e vështirë, sepse ne kemi cenzurë ose autocenzurë. Nuk jemi çliruar, nuk jetojmë në Paris, jetojmë në Prishtinë. A keni fshehur diçka në intervistën tuaj? Jo, nuk kam fshehur. Unë mendoj, kam thënë kur u promovua libri, dilema ime ka qenë të jesh atë mos jesh libër e hapur. Unë, Agim Vinca, si njeri dhe si krijues, kujtoj që jam libër i hapur, ndoshta edhe më shumë se ç'duhet, sepse nuk kam çka të fshehi. Domethënë, nuk kam pse ta retushoj biografinë time. Mendoj se kam jetuar dhe kam punuar në përputhje me ndërgjegjen time, natyrisht edhe me rrethanat e kohës. Profesor, me që ishim tek autobiografia, në poezinë tuaj, që është edhe zhanri që ju e lëvëroni më shumë gjatë krijimtarisë suaj, vrehen nota të forta autobiografike, pra poezitë tuaja kanë bazë autobiografike. Si ndiheni kur e shkruani një poezi, ose si ndiheni për poezi që i keni shkruar më herët dhe tash i lexoni? Po, tash i raporti krijimtarisë letrare, krijimtarisë imagjinative me jetën e autorit, me
personalitetin e tij. Është një temë që diskutohet shumë nga shkrimtarë dhe teoricienët e letërsisë. Unë mendoj se çdo poezi dhe çdo krim letrar në instancën e fundit është autobiografik, sepse krimtaria letrare dhe veçanërisht poezia lirike është subjektive. Domethënë shkruan uni. Natyrisht, ai që flet në poezi nuk është poeti, është subjekti lirik. Ashtu sikurse në roman fjala vjen, rrëfimi mund të zhvillohet në vetën e parë, po personazhi mund të jetë grua, autori burr, mashkull. Unë jam me Ibsenin, i cili thot diku se asgjë nuk mund të dal nga përvoja empirike, ose të dal plotësisht. Krimtaria letrare dhe veçanërisht poezia lirike lidhet shumë me fëmijërinë, me imazhet e para që i fiksojnë njeriut në kujtesë, me vendlindjen. Me veleshtën pra. Po, me veleshtën, me malët, me qiellin, me yjet natën, me perëndimin e diellit, me fushat, me kujtimet me njerëzit, me këngët, me vajtimet, me rrëfimet, me gjitha këto. Dhe të gjitha ato në një farë mënyre sublimohen në krimtarinë letrare. Natyrisht duke u gërshëtuar gjithmonë me atë që është pjesa spontane, imagjinative, herëherë dhe iracionale e krimtarisë letrare. Jo rastisht një kritik francez, Jean-Pierre Richard, përfaqësues i të shtuqojturës kritik tematike, thot se arti është rizbulim i fëmijërisë. Prandaj, në krimtarinë time, ka lidhje të forta në poezi, edhe me jetën, me autobiografin, ashtu si që ka edhe vërejtime që kanë bëjnë me dhimbjet, me shqetësimet, me brengat, me imazhet, me kujtimet, me vizionet e njerëzve në përgjithësi, e njerëzve të vendit ku jetoj unë, të popullit që i takoj, të gjuhës që flas, por edhe njerëzve pa kufi hapësinor, geografik e të tjerë. Po cili mendoni se është raporti i lokales me universalen? Pasi siç dihet, disa shkrimtarë preferojnë ta marrin temën nga lokalja, ndërsa disa të tjerë i shmangen lokales. Po edhe ky është një problem teorik, mjaft i trajtuar në mendimin kritik. Unë mendoj se nuk ka universale pa lokale. Ne nuk mund të i takojmë botës pa i takuar vetvetes. Do me thënë, dikur në Kosovë këtu është menduar se në qoftë se tregimi ose poema ose në një krim tjetër ka diçka konkrete që lidhet një mjedis konkret, mendoj se s'është letërsia, është reportazh. Ishte gabim në vërtet, edhe ishte mungesë edhe e njohjes së letërsisë botërore. Në poezinë e Jacques Préverit dalin të gjitha urat e Senës, të gjitha sheshet e Parisit. Po Jacques Préveri u flet njerëzve të gjitha meridianëve, apo jo. Unë mendoj se krijuesi në rast parë niset nga ajo që e njeh, që e ka të afërt, që e ka pjesë të qenies së tij, që e ka pjesë të botës së tij shpirtërore. Në qoftë se ai do të imitoj, domethënë, temat që konsiderohen universale, do të ishte një qasje e gabueshme. Unë për këtë pyetje do t'ju jap ju një shembull konkret, personal. Në vitin 2015 mora pjesë në një festival të njohur të poezisë në Francë, në një qytet bregdetar buz detit me zë, Set quhet, qyteti i vogël, vendindja e poetit shkruar francez Paul Valéry. Aty ai ka shkruar poemën e tij, kryeveprën e tij Le cimetière marin, varreza detare, dhe aty edhe ka vdekur dhe e ka varrën. Dhe një natë unë kisha një lexim individual, solo, një orë. Domethënë unë, poeti, një aktore që do t'i lexonte poezit në frëngjisht, një instrumentist, violinist dhe moderatori. Moderatori ishte njëri shumë komunikativ, poet dhe botues i njohur në Francë, quhet Luc Vidal. Para se të fillonte mbrëmja, ai më drejtua mu me fjalët: ju duhet ta lexoni patjetër poezinë tuaj Plepat e vendlindjes. Është një poezi imja që e kam shkruar në vitet 70. I thash, po pse?
nga e dini ju sa unë kam lexuar tërë dosjen tuaj, domethënë 30 poezit përkthyera në frëngjisht, që ishte kusht për të marrë pjesë festival, dhe më ka pëlqyer shumë kjo poezi. Tha, pse duhet këtë? Sepse është një poezi e mrekullueshme, kështu u shpreh ai. I thash, po ajo mua më duket një poezi lokale, që flet për fshatarët e mi Buzdrinas, për lindjen e tyre, për vdekjen, qëndresën. Jo, tha, ajo është një poezi universale. Dhe aty unë e pash, ky shembull e ilustron fare mirë tezën se nga lokalja mund të shkohet te universala dhe jo e kundërta. Po, profesor, gjatë kohës që ju e përmendët që keni qëndruar në Paris, u frymëzuat edhe për t'i shkruar poezit për Parisin, apo jo? Po, unë kam një cikël për 10 poezish të shkruara në Paris, bile shumica syresh janë shkruar në një periudhë shumë të shkurtër kohore, 2-3 ditë. A ishte frymëzues Parisi për ju, siç është për shumë shkrimtar? Po, Parisi është metropole e kulturës. Ata është një shprehje franceze, thonë voir Paris et mourir. Shih Parisin dhe vdis. Thonë edhe për Romën, po Parisi është Paris dhe nuk e kanë quajtur më kot Mekë artit e krijuesve. Dhe unë mendoj se të qëndrosh një kohë në Paris dhe të mos shkruash asgjë për atë botë, për atë qytet, është gati e pamundur ose je i pandjeshëm. Unë edhe në Paris, duke folur për Parisin, kam folur edhe për Prishtinën, edhe për vendlindjen, edhe për qend e fshatit tim, është një poezi aty qend e Parisit, ku qend e dresuar grindeshin po aktronin, edhe qend aktronin aty në parkun Monsuri. Dhe mua ai imazhi i vendlindjes, i fëmijërisë, si thash, më kujtuan qend e fshatit tim, që dikur, që laheshin në gjak, e zbënin sikur. Domethënë, kërshetohet patjetër spontanisht, vetvetiu, domosdoshmërisht, ajo që është e botës, ajo që është autoktone, autentike, e jona që është pjesë e qenies sonë. Ato poezit e Parisit i dua shumë, janë përkthyer edhe në gjuhë tjera, përfshirë frëngjishtën, dhe janë pëlqyer kështu. Sepse qasja ime është, si thash, individuale. Për Parisin janë shkruar romane, janë shkruar bërë pikture, poezi nga me shekuj, dhe vazhdojnë të shkruan. Profesor, krijimtaria juaj, qoftë ajo poetike, po qoftë edhe ajo publicistike, shquhet për notën e protestës, për një farë rebelimi që e shoqëron krijimtarin tuaj. Ky rebelim, profesor, a vjen si shkak i kontekstit, i karakterit, apo ndërthuren që të dyja bashkë? Po, në rast parë i kontekstit, domethënë ne jemi një popull i ndarë, shqiptarët, një popull i vogël, i lashtë, në Ballkan, i ndarë, i coptuar, padrejtisht, dhe gjysma e kombit e robruar deri vonë. Dhe natyrisht që nuk mund t'jesh poet duke qenë indiferent ndaj dramës së njerëzve, pjesët të cilës je. Nuk dua të flas me kategori kështu patetike, kombi atë, po ne të gjithë jemi pjesë e një tërësie, dhe poeti, krijuesi, në rast parë është në shërbim të lirisë. Liria është vlera universale e kësaj bote. Liria individuale, liria e mendimit, liria e shprehjes, liria e krijimtarisë, por edhe liria kombëtare, liria e përgjithshme, shoqërore. Dhe ky ka qenë natyrisht një nga motivet që në krijimtarinë time, që nga fillimet ka nota të protestës, të revoltës, kryengritjes. Lidhet kjo natyrisht edhe me karakterin. Njerëzit janë të ndryshëm për nga karakteri. Unë nuk hyte njerëzit që mund bëjnë, që din të heshtin, edhe kur nuk duhet heshtur. Qoftë edhe duke rrezikuar veten. Mendoj se ne kemi jetuar në një sistem despotik, manist, ku lidhja e komunistëve flas për Kosovën dhe shqiptarët në Jugosllavi, hiqte kokat, si thuash, kishte monopol, jo vetëm mbi pushtetin, po edhe mbi të vërtetën. Dhe duheshin gjetur forma, mënyra, mjete, metafora, alegori, mite, simbole,
që të thuaj e vërteta. Në vitin 1985 unë kam shkruar një poezi me titull Qenë të Sodomës. Ishte koha e propagandës së tmerrshme anti-shqiptare në Jugosllavi, që dirigjonte Beogradi sigurisht. Qenë të Sodomës, Sodoma është qytet antik i perverzitetit, e dini ju, Sodoma dhe Gomora, ai ishte aluzion dihet ku, por natyrisht që poezia edhe shprehet me figura, se po edhe ekzistonte cenzura. Unë nuk mund të thosha Qenë të Serbisë. Ishte, nuk lejohej një dhe ishte edhe apoetike. Kështu që unë mendoj se komponenta e protestës, e revoltës, e rebelimit, është e drejt e ligjshme e poezisë, e krijimtarisë letrare. Duket se thot edhe Brechti këtë, Bertolt Brecht i famshëm, i cili kohën kur Hitleri erdhi në pushtet, u detyrua të ikte nga Gjermania në përbot, në Suedi, në Amerikë, për të kthyer pas luftës së dytë botërore. Dhe erdhi si rezultati i këtij rebelimi edhe poezia juaj programatike të jesh poet? Po, mendoj se është e tillë, unë i kujtoj rrethanat, momentin, disponimin shpirtëror, gjendjen, domethënë shpirtërore, kur i kam shkruar shumicën e poezive të mia, të mos them 100%, të gjitha. Edhe poezia të jesh poet, domethënë ka këtë përmas, sepse unë them aty diku, ti thuash derrit der dhe Sokratit Sokrat. Ti shkruash Zotit letër të hapur dhe t'ja numërosh të tëra mëkatet. A mund të na i lexoni gjithë poezinë, profesor? Po, mund t'ja lexoj, pse jo? E di edhe përmendsh, po, të jesh poet, të jesh fanar me serrësirës, të mos harrosh se në botë ka kaq shumë të verbër, të jesh oaz mes shkretëtirës, të mos harrosh se në botë ka kaq shumë të etur, të jesh anije mes dallgësh, të mos harrosh se në breg presin turma të humburish. Ti thuash derrit der e Sokratit Sokrat dhe ta pish pjesën tënde të helmit. Ti shkruash Zotit letër të hapur dhe t'ja numërosh të tëra mëkatet. Ta ndërtosh varrin tënd në majën më të lartë të bjeshkës dhe të shndërrohesh në rrufe pritës. Faleminderit, profesor. Faleminderit edhe për jush. Profesor, besoj se kjo pyetje ju është bërë shpesh, por mendoj se do të ishte në interes të publikut të dinim cilat janë modelet tuaja letrare, por edhe modelet në jetë. Pasi besoj që padyshim keni pasur modelet shumëta letrare, por edhe modele që e keni ndjekur në jetë. Po, sigurisht, çdo njeri, Aristoteli e thot, njerëzit janë të prirur të imitojnë. Fëmijët thot, por edhe të rriturit. Nuk e kam vetëm në aspektin e imitimit, por të ndikimit më shumë. Të imitojnë, po sigurisht kanë modele. Modelet ndryshojnë me kalimin e kohës. Domethënë në fëmijëri, tek unë ka ndikuar shumë nëna. Nëna ime ishte grua e pa shkollë, analfabete, po tepër inteligjente. Fliste bukur, rrëfente bukur, këndonte bukur, po se kam dëgjuar kur të këndoj, kam dëgjuar të vajtoj. Vajtonte të vdekurit të vet. Edhe ajo e përmendte fjalët e një të afërmit vet që kishte thënë, oj bi, babës së saj, a e di përse qani vdekuri? Për pranverë. Kështu thashtë. Kam pasur një daj, vllai nënës që po ashtu ka qenë karizmatik, njëri autoritativ dhe ka ndikuar shumë formimin tim kombëtar. Qysh atëherë e fliste për Shqipëri etnike, gjëra tjera, për gjuhën shqipe, për raportet me fqinjët, luftën që duhet bëjnë shqiptarët për të fituar lirinë, sakrificat. Më vonë, modelet mia në jetë dhe në krijimtari kanë qenë mësuestë të mi, arsimtarët e mi dhe profesorët e mi. Gjithashtu edhe shkrimtarët e mëdhenj, shqiptar dhe botëror.
A mund të na i përmendni disa emra? Po në qoftë se do të flisja për poetët e mi të preferuar të letërsisë shqipe, unë do i veçoja 4. Ka 40 që mund të përmenden, po unë e dua shumë Mjedën. Mjeda është nga mjeshtet e rrallë të fjalës shqipe. Mjeda gdhend me dalt. Sa më shumë e njoh poezin, aq më shumë e dua Mjedën. Pastaj vin Noli, Lazgushi dhe Migjeni. Mendoj se secili nga këta janë individualitetet fuqishme të poezisë që shquhen me veçori të ndryshme nga njëri tjetri. Nga shkrimtarët bashkëkohor shqiptar nuk kam kompleks ta them se janë 2 që unë i kam lexuar. Kam lexuar çdo gjë që ka dalë nga pena e tyre, dhe që mund të them se ka ndikuar në formimin tim, Ismail Kadareja dhe Recep Qosja. Njëri në fushën e krimtarisë së mirëfillt, letraret, prozës, po edhe të poezisë, se Kadareja ka edhe poezi të mira, pavarësisht që disa mendojnë se s'është ashtu. Kurse profesor Qosja në fushën e studimit letërsisë dhe të formimit intelektual. Liriki imi i preferuar është edhe Dritor Agolli, që me cilin mund të them se kemi pikpjekje, të dy vim nga fshati, të dy kemi një lloj bohemizmi fshataresk, të dy i duam ca poet të mëdhej të botës, si Uitmani, si Neruda e të tjerë. Këtë pyetje mu ma ka bërë edhe Miftar Kurti të libri në formë interviste, dhe unë kam veçuar 3 poet botëror, që s'janë nga ata më të shquarit, se ata i përmendin të tërë. Kam veçuar poetin e famshëm grek, Janis Aitsos, që është quajtur Homeri i shekull 20. Cili edhe e keni përkthyer apo jo? Po, kam përkthyer diçka, po. Një poet i përmasave të mëdha, domethënë, edhe si vëllim edhe si vlerë, një krijues jashtëzakonshëm, të cilin dikur e kam dashur më shumë. Dikur, tani ndoshta pak më pak. Kam përmendur edhe një poet hungarez që quhet Endre Adi, po ashtu i shekull 20, e kanë quajtur Bodleri hungarez, Bodleri Maxhar, ka jetuar një 5 vjet në Paris dhe ka sjell lulen e helmatisur të modernitetit bodlerian. Dhe poeti tjetër që e dua shumë, domethënë është nga modelet e mia, ai është një poet amerikan që quhet Winston Hugh Oden. Odni po ashtu është poet i shekullit 20, është përkthyer në shqip, po jo aq shumë. Ka disa përkthime të mira në antologji, cikle, edhe një libër me 2 poet tjerë amerikan. Po e kam thënë në një rast dhe po e përsëris se po të isha më i ri do ta mësoja anglishtën për ta lexuar në origjinal poetin e mrekullueshëm Winston Hugh Oden. Me që i përmendëm modelet letrare, ju jeni marrë edhe me përkthime. Keni përkthyer Tagorën, Dimitrovën, Roman Garin dhe shumë të tjerë. Si është raporti juaj me përkthimin, duke qenë se jeni edhe poet, po njëkohësisht edhe përktheni? Tani unë jam në radh parë poet dhe studiues i letërsisë, jam edhe publicist, bile kam konsiderat për punën time në fushën e publicistikës, edhe lexuesit besoj. Po jam marrë her pas herë edhe me përkthime. Përkthimi është një veprimtari e imja terciare, them kështu. Kam shumë konsiderat për përkthimin, se përkthimet e pasurojnë një kulturë nacionale. Askush si mjafton vetvetes, aq më pak ne kemi nevojë shumë për përkthime. Dhe ekziston tradita e përkthimit në gjuhën dhe letërsinë shqipe nga Budi e Bogdani, po themi nga Noli e Konica e Këndej. Unë jam marrë her pas here, përkthimet e mia kanë qenë më shumë ndoshta të rastit. Tagorën e kemi përkthyer bashkë me një letrar nga vendindja ime, nga Struga, i ndjerë tashmë në Gjat Mustafa, i cili më pat nxitur që ta përkthenim bashkë nga kroatishtja atëherë, kurse 2 veprat që i konsideroj më të rëndësishme nga kjo fushë e përkthimit janë libri me ese, poezi dhe ese i poeteshës së madhe bullgare, Blaga Dimitrova, Ballkaniada, dhe romani i shkrimtarit të njohur francez Romain Gary,
Charge Dame ka në original, po unë ja kam ndërruar titullin se i përgjigje më mirë në Shqip dhe ja kam vënë Grahma e fundit. Libri Ballkaniada i Bloja Dimitrovës ka edhe një cikël poezish për Kosovën. Është botuar në Sofje vitin 1999 dhe mua më ra në dorë rastisht në festivalin Mbrëmjet e Poezisë Strug, ku nuk isha i ftuar, po isha me pushime. Dhe do t'i hyja përkthimit të këtij libri. Edhe pse bullgarishten nuk e dija, po aty e pash se fal maqedonishtes e dija edhe bullgarishten. Ky libër madje pati 3 botime në gjuhën shqipe. 1 në Prishtinë dhe 2 në Shkodër. U prit mirë, u lexua, u pëlqye. Ndërsa romani Grahma e fundit i Romen Garis është po ashtu një vepër që lidhet tema, rrëfimi me Shqipërinë. Është fjala për një shkencëtar francez, fizikan i njohur që zbulon një karburant të ri dhe me që e ndjekin superfuqit i kërkon azil në Shqipëri kohën e diktaturës. Pastaj sigurisht edhe aty zhgënjehet me atë që sheh. Po ne jemi të vegjël dhe kur bota flet për ne, natyrisht që s'mund të jemi indiferent. Dhe ky ishte motivi që kam përkthyer. Po ka edhe poezi të veçanta, cikle poezish, edhe ndonjë libër të poetëve të ndryshëm që i kam përkthyer dhe e kam bërë këtë me dëshirë, vazhdoj ta bëj edhe her pas here. Bile mund të them se kam përkthyer edhe një poet hermetik bosnjak që quhet Husein Tahmishqiq, po që është hermetik jo për shkak se sundon fjalën dhe gjuhën, por për shkak se ka pjesë të konceptit krijues, të poetikës së tij. Është poet neosimbolist ose surrealist, por poet i shkëlqyshëm, sepse kur shkruan esej po i njëjti është jashtëzakonisht i qartë. Edhe atë e kam përkthyer dhe është botuar të rilindja së kohe. Mendoj se përkthimi është leximi më i mirë i një vepre. Krijuesi e pasuron përvojën e vet dhe e sprovon gjuhën e vet kur shkruan, po edhe kur përkthejnë. Dhe a mendoni se qenit shkrimtari ndihmon përkthimit apo nuk ka rëndësi? Përkthyes mund bëhet edhe dikush që nuk e ka prirjen e qenit shkrimtar. Unë mendoj se përkthimi është mas pari punë shumë e vështirë, ju jeni vetë përkthyes edhe përkthyes e mirë. Faleminderit. Kam lexuar veçanërisht me qejf kohëve të fundit esetë po ashtu njërit nga shkrimtarët që unë e dua dhe e çmoj shumë, Mario Vargas Llosa apo Llosa si shqiptar. Llosa, po. Dhe përkthimin e poezisë, sidomos, më së miri mund ta bëjnë poetët. Përkthimet më të mira të poetëve, domethënë Korbin e Edgar Allan Poe se ka shqipëruar Noli. Noli, Hajnën Lazgushi, Burnsin drejtoroi, Pushkinin dhe Majakovskin ka përkthyer mirë Kadareja, e të tjerë. Po nuk përjashtohet mundësia që edhe njerëz të tjerë që më së pari kanë ndjeshmëri, që ndjejnë ritmin më së pari, intonacionin, frymën duhet përkthyer fryma, jo fjalë për fjalë. Dhe që e njohin mirë pasurinë gjuhësore, leksikore, frazeologjike, figuracionin e gjuhës, sidomos të gjuhës në të cilën përkthejnë. Në këtë rast të gjuhës shqipe. Po si e shihni letërsinë shqiptare sot, letërsinë dhe kritikën letrare në përhapësirën shqiptare? Polifoni. Ka një degëzim të madh, të jashtëzakonshëm, rrymash, stilesh, prirjesh, orientimesh, ndonjëherë dhe epigonizmesh dhe imitimesh. Letërsia shqipe pas vitit 1990, edhe e që krijoi në shtetin am në Republikën e Shqipërisë, domethënë doli nga prangat e dogmatizmit, realizmit socialist dhe u hap ndaj botës. Ne jetojmë në një kohë të globalizmit, të komunikimit interplanetar, ku brenda ditës, madje edhe më shpejt, mund të komunikosh me atë që bëhet, që ndodh, që botohet, që publikohet në metropolat e botës, Evropë dhe Amerikë.
letërsia shqipe, flas për pjesën më vitale të saj dhe për krijuesit më serioz, sepse ne ballafaqohemi edhe me një problem të skribomanisë. Domethënë sot në kohën e ekonomisë së tregut gjithkush mund të botojë libër, ka shumë botime abuzive, mungojnë mekanizmat e vlerësimit, dikur rilindja nuk mund botojë libri pa 2 recensues, dhe pa redaktor dhe pa lektor. Tani botohet gjithçka. Kishte cenzurë atëherë. Akoma më shumë kishte edhe autocenzurë, por heqja e cenzurës te ne u keq përdor shumë herë, sepse prej atij realizmit socialist ideologjik u kalua shumë herë në një realizëm socialist me parashen nacionale. Domethënë Kosova Kreshnik, Shqipëria, bashkimi, këto parolla e vërshuan një pjesë të shkrimtarisë që botohet edhe libra edhe në rrjetet sociale dhe ka mos. Sa i përket kritikës, kritika shqipe sot është në një lloj ngjecje, për të mos thënë edhe agonie. Shoqëria nuk është e interesuar për kritikën. Mediat tona kanë për çdo natë televizionet debate për çështje politike, deri në banalitet, po shumë rrallë, fare pak debate për vepra letrare, për shkrimtarët tonë dhe botror, për një vepër letrare, poezi, roman, ese e tjera. Kritika që ndjek zhvillimin letërsisë, prodhimin aktual letrar, gati se nuk ekziston, sepse edhe nuk kërkohet nga mediat, për shumë, dikur gazetat kishin recensues të paguar, që i ndiqte, bënte recensione pothuaj për të gjitha veprat që dilnin. Tani jo, tani kjo mbetet pjesë e vullnetit të akcilit. Kritika jonë sot ka edhe disa probleme tjera, ose një 2 dobësi që do t'i veçoja. Një është kritik e miqësisë, ose e armiqësisë, e klaneve, e trusteve, e tarafeve. Domethënë, edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë, këto janë 2 qendrat kryesore të kulturës shqiptare, megjithëse që sot qendrat gati janë zhvefsuar, nuk është si dikur, sepse njësoj mund të komunikojnë edhe ata që janë Korç apo në Gjakov me të rriturat. Ka këtë dobësi, domethënë shumë herë kritik klanore. Prej lesingut e këndej, kritika duhet ndaj drejtësinë letërsi. Kjo mungon. E dyta është mungesa e profesionalizmit herëherë. Me kritik do të merren edhe njerëz që se zotrojnë jo metodologjinë, po as terminologjinë letrare. Mund ka rënë të lexoj këtu në shtypin e Prishtinës nga njerëz që kanë pretendime fjalën nadrealizëm. Nadrealizëm është serbisht për surrealizmin. Rrymën e famshme letrare të viteve 30 në Francë. Ajo surrealizëm, surrealizëm, mbirealizëm. Po jo nadrealizëm, po shqip. Nadrealizëm është serbisht. Domethënë deri këtu arrin ka gjëra anekdotike madje të njerëzve që pretendojnë merren edhe me kritikë letrare. Sot ne momentin e sotëm të kritikës letrare shqiptare, a dini çka e karakterizon Oriela? Kritika akademike që bëhet për të marrë grada shkencore. Kjo është më e përhapur. Të këto punime për Kadare, për Martin Cam, për Anton Pashk, janë bërë si mastera ose si doktorat. Edhe ajo është kritik letrare dhe është e rëndësishme, po ato bëhen në rast parë për të marrë grada shkencore dhe për të fituar një status shoqëri. Nuk ka kritik që niset mirëfilli nga shtytja e brendshme që ti interpretoj gjërat dhe ti vlerësoj. Është pasojë e gjendjes kaotike, anarkike, që e mbizotron sot shoqërinë shqiptare, ku politika ja vë vullën gjithçkaje. Arti, letërsia, vlerat shpirtërore vegjetojnë në margjina, fatkeqësisht. Si profesor i metodave të studimit letërsisë dhe me që përmendëm edhe kritikën, por edhe si studiues, cilën metodë do ta kishit veçuar për studimin e një vepre letrare? Tani, unë jam profesor i letërsisë bashkëkohore shqipe në radh parë,
Po jam edhe profesori i teorive letrare dhe i metodave letrare që i kam dhënë studimet pas universitare në fakultetin Po pa teorinë s'mundet fshihet letërsia bashkëkohore, kështu që... Sigurisht, po. Jam marrë me to për shkak se ligjeroja London, domethënë. Edhe ligjeratat pastaj i kam bërë libra. Nuk doja të ligjeroj vetëm duke i cituar të tjerët, por duke e shfaqur edhe qëndrimin tim ndaj problemeve të komplikuara, estetike, teorike, e të tjera. Nuk ka metodë të mirë dhe të keqe. E thot edhe Cvetan Todorovi, më duket, të librit i Letërsia në rrezik. Të gjitha i kanë përparësitë dhe kufizimet e veta. Po, me që ju kërkoni që unë të shpreh preferencën time, do thosha se në këtë fazë tani, se dikur nuk i kemi njohur në ato teori dhe metoda, unë pëlqej poetikën strukturale historike, e cila e shikon tekstin letrar, veprën në radh parë si sistem shenjash, gjuhësore, po pa e shkputur nga konteksti socio-kulturor dhe historik në cilin krijohet vepra. Këto quhen poetik strukturale historike. Lotmani pak a shumë ma përmbush këtë kërkesë, edhe pse ai konsiderohet edhe semiolog. Dhe teoria, metodë tjetër e preferuar imja është teoria intertekstualiteti. Intertekstualiteti është i lashtë sa letërsia, po vetëdia mbi intertekstualitetin është relativisht e re. Me Kristevën për herë së pari? Po, si nocion e përdor Kristeva e para, po pastaj, domethënë Barti, Zheneti, Umberto Eco e të tjerë, dhe vetëdia mbi, domethënë, intertekstualitetin është e gjysmës dytë shekullit 20. Postulati është s'ka tekst pa intertekst. Dhe unë mendoj se kjo metodë, kjo piknisje, që vepra të shihet në raportet që mund t'jenë të jashtme dhe të brendshme, të dukshme dhe të padukshme, me vepra, me mite, me sisteme, me kode, me filozofi, me simbole, me ato që Eko i quhen rivizitimi i traditës, e tjera, i jep dorë, i jep mundësi studiuesit, në qoftë se është i pajisur dhe me një kulturë gjerë letrare, në qoftë se e ka atë erudicionin e duhur, që të thellohet në zbërthimin e fenomeneve komplekse të artit letrar. Profesor, ju jeni marrë edhe me veprimtari intelektuale. Cili mendoni se është roli i shkrimtarit dhe i intelektualit në ditët e sotme? Po, jo vetëm ditët e sotme, gjithmonë roli i intelektualit është të mos hesht para dhunës, para padrejtësisë, para gënjeshtës, hipokrizisë, të ngrej zërin kundër, të vihet në mbrojtje të vlerave, të vërtetës, të lirisë, të vlerave tjera që e bëjnë jetën njerëzore të vlefshme. Kjo ka qenë gjithmonë, domethënë, kështu dhe vazhdon të jetë edhe sot. Unë po ju jap një shembull. Émile Zola, shkrimtari i famshëm francez, themeluesi një rrymë letrare naturalizmit, thot për vete: unë kam qenë shkrimtar deri në vitin 1898. Intelektual u bëra pas këtij viti, kur shkroi Émile Zolaja pamfletin e famshëm J'accuse, akuzoj, ku ai mori në mbrojtje një njeri të pafajshëm që ishte dënuar padrejtësisht, kapitenin Dreyfus. Dhe artikulli i Zolës i botuar në shtypin francez u bë problem deri në nivel deri te mbreti. Domethënë, Zola sakrifikoi, bile thuhet se e kanë mbytur me karbon dioksid vitin 1902, por ngriti zërin në mbrojtje të një njeriu. Ne intelektualët shqiptarë, veçanërisht ne që jetojmë në Prishtinë, Kosovë, jemi ballafaquar me dhunën e pushtuesit shekullor, me fyerjet, akuzat, shpifjet, me gënjeshtat
me fushatat dhe veçanisht në vitet 90, 80 dhe 90, ishte pandershme, konsideroj unë, të mbaje vetën shkrimtar dhe intelektual dhe të mbylleshe brenda fonemave, rimave, aliteracioneve dhe metaforave, pa e ngritur zërin në mbrojtje të dignitetit në radh parë, të qenjes sate, të qenjes kombëtare, të gjuhës, të historisë, të kulturës e kështu me radhë. Unë jam përpjekur ta bëj këtë dhe mendoj se ky është një nga rolet e intelektualit, sepse intelektuali nuk është vetëm njeriu që merret me profesionin e vet, profesionin rreth parë, po edhe me problemet e kohës vet. Po ju folët për shekullin 19 dhe 20, dhe tash në shekullin e 21, a ka intelektual që e mbajnë këtë funksion? Besoj që po. Edhe tani, domethënë, demokracia jonë, 30 vjet pluralizëm politik, është shumë e brisht, nuk funksionon si duhet. Ne jemi në shoqëri të kriminalizuar, ku korrupsioni është endemik, ku pushtetarët shkelin me dy këmbët mbi ligjin, ku një shtres e vogël e shoqërisë është pasuruar jashtëzakonisht shumë, besoj në mënyrë jo të ligjshme, dhe ku populli i varfër, pjesa dërmuese e popullit jeton në varfëri, një pjesë edhe në varfëri të skajshme, ku të rinjt tanë shohin mënyrën si të ikin botën e jashtme. Ka një spektër të tërë problemesh, ndaj të cilave ne si shkrimtar, si intelektual, si njerëz tek e fundit, si profesor, si mëdhënës, si gazetar, publicist, e më the thash, nuk mund të jemi indiferent. Edhe sot, edhe në këto kushte, duhet ai rebelimi, delli i kundërvënies, i protestës, kundër shpërdorimeve të kastës, e cila, siç thot Ali Aslani në një vjersh të tij të fuqishme, hakërrim, thot, hani, pini dhe rëmbeni, mbushni xhepe, mbushni arka, të pa brek ju gjeti dreka, milioner ju gjeti darka. Kurse hajne, unë kam qef të citoj poetët, më pëlqen poezitë e mia, po akoma më shumë të tjerëve. Thotë punëtorët e avlëmendit, një poezi që e ka shqipëruar për mrekulli Lame Kodra. Thotë mallkuar qoftë vendi ku zotrojnë luksi pa fre dhe varfëria pranë. Këto probleme, jo vetëm sociale, po edhe morale, psikologjike, ekzistenciale, do e mos që e nxisin, e ngacmojnë ndërgjegjen e shkrimtarit, kështu që ne detyrohemi herë të shkruajmë edhe letra të hapura kryeministrave. Ose të hymë në debat për probleme, për mbrojtjen e dinjitetit njeriut në kushtet e demokracisë, e cila shumë herë keq përdoret. Do doja ta mbyllja këtë intervistë me një pyetje për raportin mes kulturës edhe medias. Një preokupim shumë i madh i ditëve të sotme. Si e shihni ju këtë raport dhe çfarë do të sugjeronit? Po, media luan një rol jashtëzakonisht të madh në kohën tonë, gjithmonë e ka luajtur, por tani është zgjeruar media. Ne jetojmë kohën e internetit, që është një shpikje e madhe, po edhe një problem i madh. Interneti është bërë shumë herë kontener, për llog. Rrjetet sociale ashtu. Vetëm të shihni komentet që bëhen, domethënë në rrjetet sociale, edhe të disa gazeta, njeriu kap kokën me duar. Domethënë, aty s'ka as parime morale, as vlera shpirtërore, as respektohet gjuha, as sintaksa, as gjë. E tani media serioze, gazetat, ato që janë pak kanë mbetur, portalet, e shumta, në mesin të cilave ka edhe portale që kanë disa kritere, standarde, do duaj të vjen shërbim të vlerave të vërteta, të njëmenta, megjithëse që vlerat janë vlera, po ka edhe gjëra efemere që imponohen shumë, sepse gjithkush sot ka drejtën të shkruajë një vjersh dhe
posa ta kryej ta nxjerr në Facebook dhe të marr like dhe komente stërlëvduese nga miqtë e tij. Po sa ka vlera aty është çështje tjetër. Detyrë media serioze në Tiranë, në Prishtinë, në Shkup, në tërë hapësirën shqiptare, madje edhe në diasporë, sepse letërsia shqipe sot krijohet edhe jashtë prej Evropës e në Amerikë. Është që t'i mbroj vlerat, t'i afirmoj vlerat, të vihet në shërbim të tyre, e jo të bëhet pre e manipulimeve që bëhen shumë herë nga ata që i financojnë mediat, nga grupet e interesit e të tjera të ngjashme. Profesor, faleminderit për intervistën. Ju uroj punë të mbar. Faleminderit edhe nga ju, gjithashtu.